për të garantuar sigurinë e këtij aktiviteti, po bashkëpunohet me agjencitë e tjera të zbatimit të ligjit në vendin tonë, si dhe me organizatat ndërkombëtare Interpol dhe Europol për shkëmbimin kohë rekord të informacioneve për të summit. Po kështu, po bashkëpunohet me Bashkinë e Tiranës, Autoritetin Autoportuar të Rinasit, Autoritetin e Kontrollit të Aviacionit të Tiranës, Policisë Bashkiake, Shërbimit Zjarfikës dhe Qendrat Spitalore të Tiranës për mbrojtjen e tij. Për garantimin e sigurisë gjatë dhe pas zhvillimit të summitit është parashikuar ky perimetër sigurie. Bulevardi Dëshmor të Komit, nga uret mund të shifni dhe të pasqyruar, nga ura e Dajtit deri te sheshi Nën Tereza. Bulevardi Barancur, nga kryqëzimi i rrugës Elbasanit deri te kryqëzimi i rrugës Ibrahim Rugova. Shpreh dhe bllokimin e aksit rrugor që fillon nga Rinasi, mbikalimi i qafës së Kasharit, autostrada Durrës Tiranë, pra nga qafa e Kasharit në drejtim të Tiranës. Perimetri do të fillojë aktivizimin nga ora 14 e datës 5 të 12-të.